Ish shtëpitë e pushimit në plazhin e Golemit janë shemër paraditjen e kësaj të martë. Njerëzit mos i lejnë për jashtë. Zyrtari i bashkisë së Kavajës tha se ish shtëpitë e pushimit janë dëmtuar rënd nga tërmeti 26 nëntorit 2019, ndërsa nuk dha detaje për projektin e zhvillimit në këtë zonë. Ka ardhur vendim nga instituti që janë për të shembur si banesa, sepse nuk janë të banueshme. Tani po vijnë specialistat, kanë ardhur edhe përfaqësuesit e IKMT-s Tiranës, kanë bërë verifikimin, kanë ardhur përfaqësuesit e bashkisë IKMT-ja Kavajës, që do bëhet shemja objekteve, që të gjithë banorët do kenë bonus qiraje deri në sistemin. Aksioni IKMT-s dhe bashkisë Kavaj u shoqërua me kundërshtinë e 12 banorëve, që janë strehuar prej 30 vitesh në këto godina. Ata shprehen se nuk janë njoftuar më herët për dëmet e tërmetit. Nuk na ka dhënë urdhin me fjalë të prishjes që ka rënë tërmeti, po e kanë dhënë sot me fjalë atë datë që kanë sjellur këto para një jave. Edhe sot do ju fusim me qira 120.000 lekë. Tre familje ku do shkojnë 120.000 lekë? Se ato e marrin për ndërtim, nuk e marrin për shesh lule. Mund të ndërtojnë vetë, pallat, me ikin e fjallet tani. Nuk e di, çfarë të duan ata mund të bëjnë. Por të kemi 30 vjetë këtu, dhe mbas 30 vitesh, ata të vinë dhe të thotë për 3 ditë ikni. Ndërtuar rreth viteve 60 nga sistemi komunist, fillimisht kanë shërbyer si shtëpi pushimi, dhe pas viteve 90, janë strehuar disa familje, të cilët kanë pasur kontratë qiraje me bashkinë e Kavajës.